Jo, përshëndetje, për këtë përshëndetje dhe mirë se erdhët në live streamin e radhës së një prapë me Dardin. Dhe sot me një live tjetër. Një live të shpejt veç për juve, valla, jem ka hi. Valla, Bacalu ka veç për juve, o ka hen se besomni, nuk isha hi qëto ditë live hisse, valla, shumë e milodhën. Besomni. Na është asini të më besu, po s'kodert. E, që ka lezën që tje don't panic. Don't panic. Dhe që është për lezën si kur me pa shkryu qëtash, a pëshen? Qërë? Aleikum selam. Uej! Kibër na i vore më ma gjej. Sa po të vim bës? Alloj, sa të duj, vishë sa për me blej një kërë, se hitë kur gjo s'kam. Që, cilë është kje rrit, o qaj? Ja, ja, jo, s'kam, kur gjo e ish. Edhe sa pare të vim për me blej kje rrit? Padru! 30.000 kam. Kujna që kjo kjerë djem? Jem, do e së tem. A ta po, fsharaj tjen. Une me bu me në zërë, une jem zë doj. Pse bab dizi? Që? Hajde të këshujem një shaki. Ua, po do me t'lumu me naj sema. Ta shti flamur, se esenca o brudë se njerës të mjuaj me qëto, e ka kopëtën. Ajde t'i do dhe sema, e? Ti t'i do një 50 gjokë, ose dy. Aj, fali më njës djema se mëj. Numën e komës. Numën e komës, se kom një 6-0. Me strategi, me strategi. Që e pej me jesë atë ka pe hi. Fali më njës, shumë fali më njës. Vida, t'kisha post, kisha s'kem. E di, bës. E di, fali më njës. Mas ti kësha pas të tjesha, se kësha mbur... Padra dhe me ullë qatë bëshin që tje, qatë bishin. Cilin, qatë x-ina? X-in qatë. E që kuj kujna është kjo shkype vjeshtu? E që kjo është qëti nënqimi. E padra, prit. E qëti nënqimi, që s'kjo ka vjeshtu. E qëti nënqimi. Yes! Ska lajka, ska sen hish. Të rrit njera bës. E kiti qatë Mercedesa? Jo bre që ta po ta shef me blej kjerë për s'po di qëfare. Edhe më bre po ta shef që ato më mërë. Qaj të kotë tjepër? Jo bre qaj Mercedes i ofër BMW. A, E55 shatë? Qaj jetëri po. Shumë, shumë i fërë. I mirë është të mundur. A, do me bo një kryk me BMW ajo? Fë, kësha morë që të BMW dhe shpak bre? Nëli? Dros Shenefi. Dros Shenefi, është dros me dhe into. Hajtë ja provaj pak. Qëto, qëto. Shef e BMW, nej. Që ato të dhe... Jemi, jemi, është ta gjë pëllit, nësë prek bëvirës. A pe parkosh mirë? Qe, po, po, qe, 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 pe parkuj mirë. Pre që në po jinge pek? Ja, qërem shërë edhe herë. Ha, hajde parkuj padrë. Qa ko bir? Hajde, hajde dole me vëna një kërë. Hajde. Pritni, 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 më shërë jinge pek, budalë. Hajde, jasni. Oh, wow, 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 wow. Dhe padre e rejort. Me na falë, bës. A ke o familjen, padre? Dil, dil në autostradë dhe në kështë është. Familjen, bru, dhe kam. Po shtu e më të hopë ta më në halo ju. Ja. Kë kjerë, bru. Halo se kështë qila. Ja. Uel për të klimen se u kollë është të ingi pek. Pse, pse për ju nika dyherë, bre? E pej me, e pej me, s'pë di që shme në veqë. Ki problem me... E di, e di, e di, pëjmë e e... Me... me karburator, përri me. Karburator. Shumë qërkos kë ke. Ej, kujnë është këmë Mercedes? Kujnë është këmë Mercedes? Qëta është i kom 20 milion, po s'pëti jam i me blenë a i sen me to. Qërë? Qëtë jalë t'in kry, qëtë jalë t'in kry? 20 milion. 20 milion? Po, a janë shumë 20... A janë shumë 20 milion? Qënë shumë? Par du shkjeri blenë. A kini të e zët jemë? Olloj, njohë e kam veç. Sa veti ka? Ja, ma, është mëseve që martu me. Dhe është ta me ta da një 2 milion shpër të e zë, pos. Ama, ama, s'ko gollit, ti veç ama, veç ama një 2 milion shpër. Ti e pjano një 2 milion me kohë që ma qëtë të e zën. Ta qes, be. Okej. A, bën 3 milion dyjat. 3 milion, vjetë që ti ati një ose 2 si kam. Po të një të njaj. 3 milion. Po kur i bës? Edhe një njo, 2 milion, 5 milion, po të qëkojnë kejtë. Për një me, ti, a ki pare? Jo, për qëfar pare, ti e ka shësë e metë. Ja, ki kitin, ja 6 milion i ki.
U pedjente që kom 6 milion. Qa ty të të nejti? Qa te te këm po në loj me ka zhen i parkingi e po të kam po padre, di qa të kom fyrë para. Je, ma sa s'jem qytet e kshyre. Po padre, e me loj me? Vesh pak, vesh pak. Nale beqit të radio. Blion, bruda. Qa në qeveri, mo. Faleminderit shumë për 5 euro, bro. Zotit i shtoft. Po djem, me lojme jem. Shumë të kyu, për një me këmë lojme. Respekte, bro. A mu jo qita shumë, bëlla prejme që shtë. Kur së qemë këtë në qytet këshyri. Më së tani zemë, shumë faleminderit. Sa e këmë në komës të qenje 50.000? Numën e komës e komë 160. Benveja së përshkoj kam i 230. Bro, të dhe një respekte. Padre, qëfar shpije po mërë, qëfar shpije po mërë? Qysha be qëllë 50.000 euro? Dhe turrit Luci. E, më së marrë, djarë kërë po mërë. Djarë? Më së marrë, kërë bëm pare tani, vjen të jo, në o bëm një e për të... Aaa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 a
Të bërë po policiem të gjatë një au. Të lëshojnë, së të ashtë mërë. Vesh pak, vesh pak. Shpritojnë heqë. Me ku është të lanë me bëgjë? Me... U-O, të. Po thua, mali? U-O, të. O, ku ku për qërë të gjesë të të. Ja, mëtë, lag, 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 së po kom vëllet, mo sen me bo. Me dije. A e tel që në një muzikëve, së po rrijet. Mëtë, mëtë. Po padre, o farë muzikë, po të në tal shumë. Ja, së kudzaj se jam live, a pëtën. O, kërri. A je me YouTube? Po. Ja farë shpije po dhe me mor... E, shka bete një garo është të nëzere i gjoshin be? Për disë po du me... Desa të shkajt e bleni kërë për veti. Qfar kjerë? A o qelë kjo alo? Saloni? Se di, kështu e kishen qitë, kështu e kishen qitë. Kua, se une përsta jam hi, se sot më kanë thonë që qelet. Hajde që une qej, shka të një garo është. Shka be bir të garo për do si shtu nge pek shumë zhurëm. Hajde, adhe të garo, shka të garo është. Shumë të bëjë, është të në zoni s'time. Qështë të këthëm? Qështë të mitë me drosë që mitë. Pa të mitë ka kjo kërë bu. Qatë pa ta këshirë pa dre unë. Edhe gjithë të isha me mujtë me inë qëtet me shku të pa dre në familje. O, gjithë që është të këthëm. Qështë të shenit jem? Vesh keni kjo mja tezët. Edhe du më shumë i ndrysht të tesh atje. A ki nëjë sen të? Jo, më stanin, hepe, hepe. A de graj. Shuj, lep. X6 me zotë Mercedesit, marre. Ja, në ka me zotë Mercedesit. Ma të ua? Ja, ja, në ka, zhurë me në kam qështë VIP atë kejtë. Zhurë me në kam VIP atë qështë kejtë. Ua, mu e pas kanë zhurë me në Mercedesit? Pa shalo VIP atë kejtë qështë e kanë zhurë me. Krejt. Që t'ma pike në shku me ku blenë sene? Ta kom qita, ta kom qita. Qëllat sene? Kjerët po mene. Kjerët po mene në padre. Ko pare kjo padre vloj, edhe mu ma blenë jo. Ua, s'ka pare, s'ta zhagjem, krejt. Por zëtë. 50.000 që m'jepi kjo edhe 1 milion i kom. Jo, psa pak 1 milion a, unë e vishë 300.000 i kom. Po du me blenë kjerë. T'ka e ti një djemë? Unë e i Prishtinës. E kjo tjetëri? Una? Njoni i Prishtinës tjetëri? Unë jam rrathin të Prishtinës, ka tënë. Unë jam i Vranjevës. E Vranjevës i ku është? E kena një banes në të bregu i dillit. Edhe një banes e kem të bregu i dillit. Ku drak trima, va din ku? Trimat? Ku drak trima? Ku? Qëtu në qytet pa? E, s'pas ka më këtu kje rëmër djemë? Po shko, po qëtu është atë të solinë? Sot në ashtë të qilët, vë djemë. Ka sa qelit kësët? Shëri. Ti buja online është online njerë. Ti buja online është, del me gëllëgjash. Ka sa online është, edhe del me gëllëgjash, lupë. Disa t'ja qesin kjerë të qeveria. O padre. Hajder është.
Hajde veç ka veç tek shirem fashpije kije. Yes, fashpije po do me mor. A ja nuk e di ala valla. A po do me mor ato që ke bosha do me çila? Nuk e di, nuk e di ala sens. Me rrata çe ke pasu shumë të keq. Ja nuk e di, nuk e di ala. Po veç ato kërkosh ka shumë me sulmu. O kujtim. Asman. Përshëndetje brut, se sot jam hi pasha Allahin. Veç puna. Bleve ki rrit lokol çau padre për milion senet. Veç pak. Ekstra jam hi veç për ju edhe jam se vallahi sot edhe musafir kem pas se këtë s'kom dasht me i hiq. Po thash hajt po hi veç se kur pjo thëm po hi me hi e mës me hi dyqysh më do këtë vetja shit. Kujt falimderit shumë zemre. Mos u lëdhë. A mu i me ble vla na i kjerra, na i sena, na i kad? Ulloj padroni i kem kotër të lëkollë që va mos shishes. Pse se shet? Shet manjonin? Se më vinë ulloj. Shet manjonin, onën ja kojshë. Po shalom, më vinë o padre full i kem kej. Po më vinë njone i yti, më vinë. E di i vrut vëlloj, e di që të vinë, po... Pra më vinë. Prejt vishpe. Që ta u dinë? Leje që ta u dinë. Kja u dinë. 400.000 peshet ke njone. Sa? 400.000. Të është i kjerën. A petë po kom laga? Jo, kjo, jo. Qikjo, qikjo. A shite qikjo, a? Bo t'i djoll. Bo t'i djoll. Ej. Jo. A i roll. Ja, u lot jo. Mosë një për në i sen, petë një o në i vjetë dhe në i sen. Qfar vjetë? Edhe pak, po. Po, hajde. Oj, mojë dhe padre. Ej, përshëndetje. E do ngoshi, hajde përshëndetje për Darkin edhe për Bliondin, bës jelak, respekte. Pa, ja nesën. A pina një shiturës. I him djem vish pak, a bën? A po del një vish një apikiri. Djot! Hej. Ushtë të pjasë kësh për më tijë, po është, vish pak. A do milionat të senet? Ish një sekundë. Djem, brud, edhe njerë falimdejt shumë, Allah është problem, shumë falimdejt për këtë donacionet o brud, se po bëhet sistemi ullër bëllër së pëdia s'ja ka bot, shumë falim dhejt edhe njerë, falim dhejt shumë për grupin smoki që e kini, shumë falim dhejt. Bruta, më falni Allah hile bre se s'kesh në sistem. Kesh në kokën ti me aj. E di të poshtë të lezu një letër. Po padra. Qëre? Përshëndejt e djema. Padra, ma bënë që numërin bre? Po padra, përshëndejt e vla. Përshëndejt e. Ma bënë që? Bani foto vla? Lo, a bëmbe veç pak jem të ja poshirë një nukët. Ukri, vla, falj. Që? Ate? O, së kam qilit e fëni. Prisë me patrë nga përkërë. Dhe, një kada ullë, kada ullë e qilit. Që është të vëne? Ate në imës, a dolim be më sanej që ju shkanë këne tjere. I mora. A ma bën shire dhe ti, a ma bën shire dhe ti. Po, shatë që të patrë? O, ti të lërgji e s'pik të shet. Kada ullë. Këtë në thuba. Padra, ajde jetë së pikë. Vesh një sekundë bre, vesh një sekundë. Bë ma shirë mund se ti të rëku jetë. Ndut pak padro, la. Padro kusa, jë. Darki, selam për grupin. Respekt e shumë. Shumë falim dhe. Shumë falim dhe. Përshëndetje dhe njerë qati. Padro kusa, jë. Shumë falim dhe, to djema. Ej, padro shimja. Djema, respekt e kalushit mirë kismet. A, ban vesh pak marë që ti? Po. A mo që, vesh edhe një sekundë, a u di. Po, padro, padro, a ka mësi me morë borz një 50.000? Unë me t'jep t'u 50.000? Po, padro, se jena shumë kena nevoj. Bira, po ju pa t'lesh në kundir. Ja me që dosi tem, padro. Qyre, 3.000 euro i kom t'jep jaroni shtu. Ani birë 3.000 bëll. Ani, 3.000, pra bon se vap, miro. A dhe bashkë për e t'o birë, hëtë. Qyshe kia to? Qe kam, bashkë pak. Ej, që kam lëtëzoj që tu keni fituar 20 euro, mësë kam aluin më më qitë kështu. 33. Le, batë se kështu ka kërka me dy nje. O, jam i rinë qytet. Që sa i rinë qytet ti? O, sot dita parë. Sot është dita parë, a? Po, lak. Po, patron, falë. I lak. Po, patron. Sa e po atë ato, vlo? 33. 33 lak. 33 ajde këzaj dishka. Pariteli qëmu. Pariteli qëmu patri. Ej, dish dishka. A din se një... A ju, a jë mërmëra ta, dhe që i kom pos?
Si kom gjon atë. Po, mos qesh masive nëna. Shoj joj. Çe ne zotar jam te vit. A voda ke çaja, jo mos ka shans ose voda. Jo mos s'ke voda. Po është zotën a ke voda. E a voda ke çaja? Po voda, voda. Po shalloj na ke voda. Po po voda, voda. A me ik darde që ti? Ikim, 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 bosh zotin. Unë e kishe ke emru mre? Sop ma shet që ta u dibës? Nuk është emi, e vlojt a mështë. Sa është e vlojt? Ja, ja, s'ke voda, ke emru. Shumë po kom lagë bëqë këni. O, i ke shtina amonit ko, se burë, kom shtine në kjerë tash me ty. Ju i ka, ju i ka. Jo, laj, si i kesh. Ja, po, shtash po. Ungull, ungull, hajt. Ju i ka, ju i ka, o, darte, që në zëtë herë jam të i ka. Ashtë policia lëth, ha? Bos, Dima... Që darte, për që ti gjishka në kjerë me rrështu, me me i ki. Hajde, të rrit njera. Mërë që tukajt. Ohoj! A i mërë? Bës të rritë ljuci. Ta o zemre dhe të të të. Uuu, që ja kuajt e në unë. Kom një drasë që nefit atë dhynë. Jo, dojnë, ata ne ish me talo bukë. Ej, shumë lag, bre. A i me vjell nëjësën. What? O bojnë, së të shnajpë këta bëti i kinë që ta të përri me. E që shmë në gjithë të shkjo? Ja, shumë lag. Po, i përdojnë kamerat, të darte. Pa thua? Po, i kanë kamerat... Që gjoj bëj, që tash? Djem. Që që kam po semnin ata djem që... Ja, kom jep kalashin e kuqe dhe atë senin e kuqe. Kum i gjithu në tapet? Që që kam po semnin më renjoni? Me G. Gend, gigja, gugja... I kështë është. O, kuku... Ej, bod! A din që... Rafsh, mbej, jam shpon lejët policit, me lejë kanë ustra t'jem më nefë. Boni në mëzunën t'ma kanë kajt belen. Jo, e në mëzunën. Unë e evraj, fil! Nuk ndaj, nuk ndaj, mëzutët. Bob, unë edhe pak në dzenë e evraj. Jo, ju, se që daj dalim në të strategike? Qëtash, me ndi këthej se ike në të strategike? Allah e ti mi ik nga i kujna ja që shme shau në kërkujna ish. A lidhëm. Ka dhe mërë ik i mo? Qëtash nga të stratë se dalë o dalë. Që ma bosin me trikat Mr. Binit o... Enzer alti nuk mojmo. A ti gjuj? Jo, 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 se qëtar. Që e me një këthej që i ki qëtar. Gogi? Wow, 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 wow. Ungulle, to ungulle qëtar. Jo, ungulle, pa përshë. Ungull, bud, ungulle, në sanim. Ungull, ungull. Pa thua, pa tut në mësë pa mytë, qa është të pijedhe një drogë? Qa është pa? Êshtë të pijedhe një, dhe ka të zëllako është tash. Që është me pimër e këtë qimnone? Wow, wow, a kjell ti? Jo, jo, so është ju i kjo... Blën, shumë falim dhe i tajji. Shumë falim dhe i tajji. Osëm ka di asë me kontrolu këtë cene. Po kom arimon nga ishte i kalqu policisë. A penal kjerën vish një minut? Bruta e vish t'i dal kalash, hajde. Nale, nale shto, a ki alti? Qta shte, o, jo, jo, jo. A ki alti? Jo, s'kam. Qta shte lo? Hajde, mërë altin, ti njo. A kom reload? A mu e vroj mëre? Jo, jo, më se vroj, se t'ban me vro. Qy s'ban me vro? Se këta... Janë bëdollë.
Kur të vëronë bëhet budala qysh? Po. Të mona pet me. Qëta është kjoj kur të ajtë dhe autobusi për para? Okej, unë jëmë. A ki pare? Engji. U kry? U kry vërë. Ja, s'kom hish, 0-0 jëmë. A dhe shtu mjep do? Po. Hajde. Meri pikirin. E dhe qëjtë një venë e me ranin me qira, u kry. U kry. Qysh dhe njerë? E me, dhe, qëta, shëjtë një venë, ku e me ranin me qira? E që shmerë të një, a me qira? Sden. Bës, tuk e ka mune shmi ik një polici, to bës! O, ju, a pëtëm vjedhje me bo. Po, ik i mërë një herë, qëto, policina? Po, dhe? O, ik bërë bës, ishte ik i më një herë shtjeruhe, më zë, njëm qina, unë. A, mi ik. A, shta shpëdin ti për mi ik, o, ju ki mërë ma shpët! Nuk a bo kjerri si t'i shkon palaqink. A e nërej si vla kjerri në shaj boni e. Se ti të kësaj dhe një përpora, hajtë. Mu zga pëtar me gjusë e i kom qënë jashtë. Na qive në onën bës. Bo te e te zaki, ko ajtje bosh allojnë, a ki vëzit në eker? Yes, mërë se në kajtë në ona! Kom shumë sene me veti! Qëta është kësa në ujnë atë dan, atën? E shka me... Po, dimin e t'ullak! Qysh nga ish përthej guma ta? Hen marë nuj, si nga fshinona, oh, hen nuj, oh, të za... Pa ku ja ka dën, oh, ku t'i një shejtonit, ku ja ka dën? E merë që t'alë t'ja një e me qëra. Oh, ik, prizat zotit. Qëto e merë, që ke kuja? Dolla. Oh, ne una jeme, ku është e gru mëre, ku është e gru mëre. Oh, mas përdoj elektroshok nuk, jo atë zak. Kërën që ashtu nuk u zënë e mora një. Nuk u zënë, alë një. Ka tha nuk u zënë? Nuk u zënë. Po mëre, kë mëre, ej. Po pëse po më njek një mu mëre, ej! Se po të që në rujë bashkëpuntorën dhe për... Po qëfar bashkëpuntorën më rënje, që ka bona? Ha, da, dërzo të bëna zbritje, dërzo. Po për qka, o vlo? Dërzo të bëna zbritje, hajde. Qëfar zbritje? Shumër kë. O, nështë nuk tina në vërgjëgjë, veç që e për amnin. O, nuk të shtina, veç që e për amnin. O, e amnin një apet që atina. Amnin ati djali ta? Po. A e sigurt? Sigurt, dhe shajt e folë, valloj nuk bërgjë. Bon bi! Hak e altin o nuk... Pa shalloj, nuk kam altin dur. Po, ja, vesh në kohë që atë shërë se... Pa sh... O, ej, bës, nali vesh pak, unë altin dur s'kom. Valloj nuk... Nuk me vetë bësa në nujë, ashtu kështë. Qesh, tina, qesh, s'ka mëre, s'ka, u, bës. Ajde, vazhdo, vazhdo në tokë, vallon,
nuk të bërgoj. E, ke bo be Allahin. O, taksist ke, o, bob, nuk di gjone. Taksi lirin, më s'ke. O, pa shani zët, nuk kum di gjone, veç më thajde që i didi kun. Nadu. Hajde. Mos e bën e san, se bashkë ndroj. Aja dhe nanin. Dritën. Bjamnin. Dritën e di që e ka. Ha? Dritën e di që e ka, kështu zdi që e ka krejt. Në sekund, vesh, përdim shte. Lypes e ty. Që ti kallë të dritën i Smojli. Edhe një tjetër hajt. Groshi. Hajt. Dritën Hasani. Edhe në njëse me e di shka. Ja, me e shtu, s'ka. S'ka. Apo mdo këtë Hasani, a gashi njone për ishtuji, nuk e di cila. Ja, dhe me qëllune e s'ka, me se hajnon në... Po në asën s'po di jo bu, remnin dritën e më thakom. Apo ta qëta ty dritën? Epse se një ke kolega ta mbe që ato dhe o... A di shka më tha? A pa shani zëtë më bëni nërë dhe qaj. Ko më tha pun me policë, thas që 20 herë thajim të ju ik policisë, po dëpt ishi. Bo, ato, qysh? Dëpt thajish një policia, thajim ka bëj hajgare me ta. Po Allah veç aje... O se një unë ato bës, unë e vesh... Ma mi mës nëzihet aje. Qërë e bas me qka e na unë jam me drasë që nefit. Drasë që nefit, po ba përvej. Ta shë s'po di. Nga? A të regoj emnin, kolegë. Që që ka emnin? Jo, kjo a të regoj emnin për atë bashkën të orë. Dritën. O dritën, pa i ty bevesh me emën të njëri të anë e dritën. Një herja ma frua, dhe mon kanë qesh të dy kanë qesh. Qesh a e qesh kjo. Aha. Ta dy në bashkë. Qesh në kjeni ti, të qesh. Skabusan, o, mira. Vesh te, te ke pështuit se... O, ty besen, s'ko më bëgojar unë jem. Ho, hajt me stanin, kur gjo me i vizhujt të tërnja ka të cim, se ej! Ja, vis t'largova pa. Hajt, të rrit njera bës. Allah, a muni me mafru? Ja, sypi mo me to, kur rris! O, ja, ma qëfar, sypi mo me to në kur rris, harrot mu! O, në kesh të shku të domish! Po, a? Kesh të shku të domish, që aty vishkur e zatet a rrug, sa shka je, për që shtu tash... Mas jemi të shku dytë për një vend, tash pse s'po ma frënë, të hajde. Po, normal, shqiptorin, normal. Djeshti me mni mua, vaj, për të mirë. Po, of course. Këse? Tha, jëmbo marak, tha me njonin, tha e ka një zemër në kry. Në valla unë e vetë qara por që për njëki, me të kalzu drejt, por që më të njëtë më kalzu në kërrejt. Aj, që ashtu më tha. Ta qyre, tha njoni, tha qyre, tu na njek, tha vjen që ta shti. A kjeti me kërët kaltërt? Po. Tha me një zemër, tha... O, bo dollë shënë i sakep. Tha pa e në zonë me tja... Nësë dhe hëmë të parirës të fjolle po të marrë me veti, në gra. Une po të kaltëzëj, që kam tha? Une i thash nuk kom punë me policë. A muni më afroni dem dikun bile mësën? Ja, në kom ki me jetë, bre, kam me të upi, kom të jetë. U kry bës, faliminire se jetë, ishka me i bo. Qështu ishë jetë? Kisha bën, qështu valla. Faliminire se dhe njerë për bashkëpunimin. Allah, veqë shoba se të mëraj, stani, që ki janë nënë? Unë jëmë Padro. Janë Padro. Padro. Që, nëltë ki, jetu e një me kërë, një jetu jep gazë. O, mësye, o, bacaluk, vesh këshë mësë qaj. Vazhdo kontrola, kolik, tem. Vazhdo kontrola. O, vesh ja futa! O, vesh ja futa, besoni! O... Qysh me shku hen zapat, qysh me vodi qysh. O, qysh me vodi shka une vla, qysh. O, nuk jem këtu. O, nuk... Pe që tu tisha, prit edhe ti që tu kime rejt. Saj 3-4 herë se s'ke puna një herë.
Po shua zotën ty Benedic hobo. Gjujtësi. Po a zotën e ojpeni o të njerin kur nuk dhja që alë bon. Qysh bre. E po kolege gjojnë të atë fortit. O, ty Benedia, që ka thot ki kolega vish. O, aleikum selam. Pre keks. O, tja nali vish, ata zhru ma nesen. A me t'ni mu nesen, o zëtni. E cp, qështir ka ja, qështir ka ja qati me më kështu. A pe e thirë qatë shokun ton qëtë? U, nuk e njeho më rëvo të zak, nuk e njeho në ato. Qështë du të mja bo ato për e kështë? Pra mërë kolegë, s'kom... s'kom GoPro ose... A mëj me ta bo këto? A mëj me mërë me? Ta kapin shpin? Jo, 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 s'ki një bojë, lejtë. U, lërgohu. U, oficer, kërkoj falje që t'ka plagos për ndohë këtë pak në shpin. I shala bënë ma mirë. Ma mirë të lojnë me qikash. M'ke pas, m'ke pas, t'kom ni, m'ke ni. Ja, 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 okej, me najta ati këto. E kej një najta. O, brud, e di që shok e ki. Shok, shok, e kej najta, okej, okay, 3-4 hit. Ha, ka mërë ke. A një, një, hajtë se këlej ataj. Nësë në stajin ty. Në tu këlej është taj. Bo shkon, zë drej, plit. Së gut. A më thaj ati jes? Jo, jo, së të ashtet. Së me najta? Aj, për rishtu. Kjeno lishtu zhuma se në shurdun. Sa i sigur kjo tha shak e ki. Unë e njerit se hun po akur. Ja, nuk mjena dhe këtu senën e. Ja besë të putu mija me këshu qaka të me më thonë qëki. Të rast ty, ja, ja, ja. Ku shenë mërë këta? Ishtë tërë mërë s'pëmoj, mja dhe jesë ditat nej. Mja dhe jesë blisin mërë telefonit, a moj? Më pas ka prish. Ua të gërë! Ua të gërë! Me ti hinë drasë që ne e fitë me të prish, krej. Një bë mëstjau, mësti myti dytë se... pa lidhje. Ua të gërë! Ej! A u lodhe, që e kini punë? E ka dale, që të ju. A pja u dënë? E pas kam plakosa? A mu i me kapë tonë e që shune ti me që në spital? Jo, jo, ki me lonë qëtu pak. Këta me lonë qëtu, a? Pa, pa, pa. A du të mjarruj gjenazën, a qka? Jo, këta kërë është i lëndu, o të shë. A, vi që i lëndu, oke. Sytë nuk i pas ka? A, syzat i ka. Okej, okay. E pas kanë mbrojt syzat pi pluma, perfekt. E qka me bo une, a kom nevoj me nejtë qëtua? A mu i me vazhdu? Okej, okay. Falim njerës. Po mdjen kjetë që ndodhe kjo. Hajde, ec kolegë. Hajde, falim njerës. Ko kom me bo une aty dje, mune nuk kom faj une. Për fatë kesh ndodhi diqë dosti, unë nuk kom që kam i bon, unë nuk po ta faj. E falendroja dostin që erë ma pështoj bëthën, edhe pse e bon me fjallë, po që kjo i bjen që nuk ka bo stream snipe a ideali djema.
Ska bo stream snipe e djali, se me pa bo stream snipe. Qy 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 qy. Jemi live drejt për drejt me këtë personin këtu që ka ndodh sotri. Zëtni kur gjo s'ka ndodh, thjesht 4 pluma jo ngrë polici, nuk është diçka shumë. 4 pluma? 4 pluma. Po, po, odeka, i kur gjo s'është. Gjithë s'ka në regull është. Qysh marrë kur gjo s'është, ka dhe t'lere? Po, dek, lo, qa kimi i bo, qështu po dekim për det. Qa ka nëjë sen ka ju? Sen ty, be, ke që t'u me djetë rarë dhe me morë intervist. A ka diçka ma të rëndësish me kalohemi t'u, diçka pak ma... Kanë nëjë biznis, ajo. Ja, ma qa, këthuj nëjë lo nëjë trancë, a oboa nëjë sena, se këtu e në ma të rëndësishme. Sa dush, sa dush. Po, ani, mirë, fort, mirë, fort. Sot, për 1035. 1035 e ka ndru gjinin, ha? Vetë sot, pa, pa, vetë sot, vetë sot. Qëfar moshe, qëfar moshe? 28 dhe 35. 28 dhe... Pse para mirë? Ala sa? 28 mirë. Kumaru, valla, kumaru. Zoti, zoti një mov, zoti një mov, s'ki shenë bo. Amin, për këta që desin këta kanec, nuk jem qka më mirë bo me ta. Që policia, që, që? Që policia, pol, pol. Që policia, që, që? E këm birë, u tutur. Kalufshit mi djema, faleminez për intervjistë. Shumë fande, e sa problem, e sa për shumë fande, shumë fande. Respekte, respekte. Intervjist pa por, hajtë me kushto. Djema. Qka kome i bo une, hajtë. Më do këtë që kësë sikur vata, po nuk e di sigur ta ke. Nuk po di e vla, po më do këtë sikur emru. Më do këtë Valkyri. Eci pak, të shes pak rrë që kënina për qytet. Po shkoj për ndroj teshat. Dardosh! E, o, do! Vem dardosh! Cili e ti? Qaj që jash kërë i pa polici. Mo, mare, jo, ti se ki gjujt polici, në më do. O, ne kom gjujt polici. O, jo, ti se ki gjujt! Jo, jo, ti, jo. Jo, ti. Po ne jo. Ja. Që kësore? Ha. Kësore, a po me që tham? Unë i tham jo, kjo thot po. Unë i tham jo, rrujë mërë. Po, lohi që? Që që po atë emrin? Drejtan. Drejtan kushi? Drejtan Ramushi. Drejtan Lakonostra, drejtan Ramushi, a qësh? Ja, Ramushi, Ramushi. Ramushi, mirë. O më dhe ka nostra, je. Më thanë ata kushke e, i thashe pa temnin Sadre. Ma vi kje drejtoni në i thë isha Sadre. Prima? Aj, drejton, ja. Drejton! Po ja, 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 ja. S'mon men, ma aj sen. Ja, ja, e ka ecej. A ec. E veç atëm dojta me vroj vesh eca. Ja, ja, mi, ma mi që s'ki vroj dit. Unë i thëmë s'ki. Bës, apo më qënë, vesh kom i mil do flok si shpejt, a munësh? Po, që ma torin mera, me do ma torin. Që to a? Po. Hajt, turit njera, bës. Eve, në veshgim jam. Në veshgim, okej, okay, bës. Pret, okay. Pret, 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 pret. Moj e veçtan. Moj e veçtan. Pret, hajt e qëtu. Mere pitu ke e veçtan. Që e veçtan. Mere veçtu. Mere veçtu. Mere. Uoooo, turit luci, tu boft sa... Që? Ina ima bozit, ha? Që? Unë një jam për ty... Te i rrim vdekje. Me luftu. Ama numërin telefonit. S'kam numër. S'pas ku masëm. Qysh me folën? Si ta qil familjen ti? E t'i kudi, a më marrë familje. Po, kismet me emër të zotit. Kismet me emër të zotit inderum. I para fundit je. U kry i para fundit. Shijem bës, kalev shmir. Për polec jem gotë të erin vdekje. U kry bës. Ruju, ruju, sa të mund është ruju? Jo, s'kam nevoj, se t'i shkoqi, që si nuba i shkoqi. U kry bës, u kry. Elo, kolegen! Hej, tu nga tjeta, u lodh. O, padro, o mret. A i nisini? Ku jemër, ku jete, jehu. Vallohi që e bës t'u sil me dros që nefe që kënej. Padro, padro, shimit e dua. Shim rush. Qike lip, qike për drejtoni lip dros ftyrës. Ja, ja, drejtoni ish baba. Ma spithuj nëjse... Ja, ja, drejtoni ish baba. Ky ma pështoj bëthën. Ka blesh ka nërë, për sotë mjot. Ma i mirë i, ta ho zemret. Po jo, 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 i pasket... I pasket këto... Ta shëdhe këto për dëna? Sa njerën për dëjë kështë kë? Ka, ka bërë. Ndritonin e kena bërë blëku. Pa drevish unë ala mu të përshëndet për dëjë ma. Respekt e bruda, falim dhejt shumë djeva. Respekt. Shka ka hoteli që ato i kështë kej. Që ta shku? O, o, no, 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 no. Veç pa, ka që polis, veç një minutin ato diskutu një rast. Ja, vëndi, a, që? Po, po, që? O, x, policia janë të na lyp. Të cili hotel? Të hoteli Ila, vëse dhe në kua. Ja, këtu ku përblejën e ku përshesin këtua?
Po, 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 që atë e nketi kiti në nga. Ate po shkoj pjepi njeren me drosë që nefit. Bas faliminirë se njerë tjema. Ja, të po rrejnë kjeta dhe. Në të bëm biznisë e sani qatë. Besa, besa ko me bli edhe një dhomë që aty. Shumë ha. Po është farve një klipu shkoj. Djemë faliminirë se njerë, respekti. Koku. Ej, bardakan, a e kem? Ej, qëka ka bëhet mëre? Qëka ka bëhet mërë djemë kështu? Lag po kodi shka. O mëre dritën lakonostre, mëre dritën, e mëre dritën. Unë e ty thonë dritonit. Unit, nuk kom që kam i bo dritonit. Brot, a mos i e interesun për një orën me bli. O, brot. Vesh me të shqit. Ja, brot, me më shqit, s'pëm vynë. Unë i thesha, o dritën, bre. O, këtë dritonit. A mo, për një farë orën me furt. Dhe zbësaj që e kisha do. Qërë, unë i kom do armë që si ka kërkusht do. Ja, me pos kanë, amo... Bas, një kom që se ka kërkusht qësh. Unë e... Po sërës është për tëm? O, kërë. A të më ta shqit? Ja, së më vynë. 27 milion e shes. Nga mërët, unë e kam një gëtërë të gjashtë që ato se kiti. Gëtërë të gjashtë që? Po. Êshtë kalash? Po, kalash është zdiq, më mërë më një që ki. 4 i kam. Okej, okej, kalash bukëse. Hajde, hajde, hajde. Ta kam thyk ty, jo. Ta shë ndrejt jesha, djemë, po nuk po du mi ndru veç edhe pa. Ija, po ndekët këne jesh, sa hiti. Jo, isha Allah, ja se mblyp një alë t'fil. Në të më përgjë mërë në bërë. Para, në mërë në mërë. Dal me rakone për shëndetja, ju asë s'ka dhe kush. O, basha zotën, Lil Uzi edhe Lil, s'pë për dhe kush i për shëndetje. Jem Chief Kipi, kjo është Chief Kipi të. Chief Kipi? Chief Kipi? Po, po. E ti? Pa Chief Kipi. E shka e një në mëzveti? Vazni. Vazni. Kërë tjo po fësha rriten, dolar në balë. Ha, qif kifi, qif kifi. O, ty ben, vallaj, s'pë di. O, o. Për qa e interesum, zëtni. E orë me morë dhëma. Po, valla. O, kena dhëma, kena një dhëmë t'i jetë fat mirësish për ty pas ke fat. Seriozisht, dhe është ta pak mjo për shtatë pak. Po, po, qa është. A bën qështë? Fit gangi. Gang, që kjo është gang sign. Jo, jo, jo. Aha. I say, I'm a fuck you, gotta go. I got the motherfucking you. Oh, oh, oh. 1, 3, let's go make 1, D. Ja, ja, Chief Kifi, shko është taj këtim? Për një me, a ko far dhome, Bob? Po, po, e kena një dhome, e kena 200 e një mlejqin e kem klirë. Sa është? Pa i varët për sa e tënë. Ba se du për një muj fix. Për një muj fix. Një muj fix. Do më thonë, për një 3 dit, është 50.000, për një avë 100.000, edhe për një muj e ki. 40.000? 48.000? Jo. 500.000. Ka dalë o Hachef Kifi, qysh 500.000 me qërati, ja. Po, ama na nuk e javëm, nga, nuk e javëm përshamull një javë, dy javë, kena përshamull vetë një javë, dy javë, tri javë, katër javë. Po, përten. Ja e merë një javë, dy javë, ja e merë një mujë. Përshamull të mërë të marë dy javë që tash, qysh bës... Qysh bës... Me vazhdu halë javë. Me morë, një herë e merë dy javë, ta një vjene vazhdo në të morë një, ta qysh? Më po gjirë ta që atë me morë me një mujë, apo në plurë. A bëm pak ma lirë, dishka djemë? Paloj ma lirë. Hajde qifa, hajde. Hajde qifë. 450.000. Hajde, hajde, hajde qifë, se ko me ble kjerë qifë, hajde. Pa kjerë ke me ble, a interesun për në njëtë njëre. Po huva Allahin, bësë e metë pa kjerë, shtash keqim. Allahi. Sa më nëshë më shkuti? Apo... Apo... Qore, qëfar kje rrugë kini edhe ju kalzoja mu i me bli? Paj, jam një Mercedes AMG 63, është shumë e mirë, është vista ka orë, dhe më dhëmë... Sa e shet? Kë 63. Sa e shet, brud? Sa? Sa 5 gisht atë dures. Ka 1 milion, 5 milion. Êshtë për qef, është të marrume për qef, dhe më dhëmë...
Toka ku jepet, ku jepet toka. Jepet toka, o bos. Qysh mërë e shif kifi 5 milion Mercedes, ja e tranua? Ja, nuk, ja. Në të post minjoshin, 589, karat, gold, i bordh. E marë. Për si marë, shon liluzi, kur, hish menë se kësha bo. Mos e merë se ti vjedhin gjonat e tua. Po është zotena. Qysh pi vjedhin gjonat e mija, orrësh, s'po kuptaj. Dhe më thonë, zotni, përshëndetje. Padro, përshëndetje, Padro Husaj. Dhe më thonë, ju jeni interesuar për një dhumë, apo? Po, fajmë ditë. Okej, okay, vesh një sekundë. Dhe më thonë, pite e nga vynë e letër njoftimi, edhe nga vynë numëri i telefonit për raste të ndryshme të cilat mund të nevojitë neve, pashtu edhe juve në rast nevoje për ardhje në hotel. Qësë në do kështë të neve në gjendë të, mujna me vazhdu dhe më thonë në rastin e telefonit e të gjë, e të gjë. Okej, okej. E... Të dyjat me veti? Vesh dhe vesh diçka. Sa është sigurt kë ven? Kë ven është sigurt parë sa që kje këmisha jote me u buhe bardhë. Po kjo bëhet des. Kjo vetëm ia sit pak varakin bëhet e bardh. Po edhe këto vetëm hina e parë një si sfati se këtu ndryshe s'ka mundsi. A hina ta? Po lloj. Pa më më ja çe hin më veç. Ai në fund të çka ndodhur. Ka ju duhet aty në me hi. Vaj dyshimet, dyshimet. Ishtin hund ata kus duhet kanë jer. Çere pas. Po veç. Na ju kena kërkuar dëm problem aty në për këto që na e kanë. Se dikush duhet mjau kompenzu. E këtyne që ju kanë shku senet, për dindje? Po bo, e unë s'po thëmë për gjë. Ta shtjone për shemëll i kom 2 unoza. Unoza kushton 5 milion. Gjetë martesis, brud. Edhe unoza më kushton 5 milion euro. Vjen polici, ma konfiskon. Ma merë, faqkë. Ku me jetë unoza? Unoza? Po. Unoza me jetë në gjetë tajnit. Jo, unoza me jetë polici, se ma ka murë. E gruja policit. E kush mi këthen që ato 5 milion mu? A mi këthen ti a kush? A na nuk morën për përgjësi për ato. A brud, brud, ja ki kajt në unë nështasht i brud e em. Ja, ja, së nuk të kini, nuk të kini, së... Kjem? Ja, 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 nuk pas ka sigurim këtu ish. Po, alloj, unë të ka dhe njërë matë njërë, njërë matë vjetë, njërë matë vjetë. Qëre, adin shka, mas i hina nuk po kom qërë. Edhe mas i ma gjete një dhomë, po du me mua një veç për një javë, veç me di që shkojnë senet, a bën? Për një javë? Po. Dhe më thonë, zëtëni, si që uën një? Padrë, Padrë Husaj. Telefon s'kom? Telefon s'a problem se qif kifi imon ka dy me veti, një me u një me rrë. O kry, qif kifi. Okay. Qifa, qifi, ka e tje qif? I Chicago's. I Chicago's, Chicago's, mirë, fort qifa. Ish pak. Ne jena dhe më thonë të ardhën këtu, prej Chicago's. Kjo e kom me Bullsat, unë e kom me Miami Heatat, po më rëndësi na kom të njëtin. U kry... Sport. GG, bro. GG. Jeta ka ndryshu fort këtu, mu të bo kret. Që është me hitin uri. A të hep numrin? 5537? Gjë... Okej. Okay. Kom e letë të njëftimin e kime veti. Qysh pa kim të e marrë një dhomë? Qysh me të apën ato? Po veç e prejnë musklin use. Ku kanë mërë use? Po po veç pak. Use po po use në kujna. FD. Përmi dhe më thonë... Adull? Bret? Po po veç një sekund. 2 metra jem, 2.20. Po po po. 94 shia? 94 shia. Një gjemi 94 të në visë sa ka ardhë prej Bostonit në Chicago. Halloj, bës, unë që atëherë jem lindë, bës, halloj, single, jem, që tash përmdo këtë do më bodi, shka flok të më ka në ra. A u, më kam, këtë tash më si edhe bu në kohonë. Ku, ku, wow, wow, wow. Vesh me po med, bily. Pse s'po shkon, pse s'po shkon mi mjell? Qore, fill pe që tu i që të marrë, dire ku më shku mi mjell. A je sigur për që ta? Halloj, bily, pa. Halo, nuk e dina ja Fironia që jem me të që s'kam flok. E ti s'ja ke kalzua? Jo, bo se ja kom kalzua ton, po këto neltja. Aha, se këto neltja, halo. Pa i bas me mos t'u shku ta na herët e bas, 5 më tërë, sa po shkaj 5 më tërë për nërë që i flok që shtu me mos këmë ma qëtë që jam i bobur. Po shka
shkan shpete aja, qysh? Qysh bastin shpete aja? Me më qina në babaj saja? Jo, bre bas. Alo, si ke ka të zua. Po jo, bre bas, po mse bat madhe. Nese, no, nese, bas. E që sa jemi të? Që 4 vjet, bas. Po, kjo, po më një farë, fem, ne, po e tratë të, ja, ja, vjeron. Po, ashtë zotën e mërë, ne, kur shnoa. Po, në gëm ti. E, fem, në ti ka posem në Lena. Lena, e begi kjo, Lena. Lena dhe plug, di shka, nuk e di shka të i kem Lena, të Lena dhe plug? Po. Qysh Lena dhe plug? Qysh Lena dhe plug? Lena dhe plug, në bjemi, qështu dhe plug e ka pos. Qashtu i thejshin asoj, nuk e di jo ne. Emri në aktore se ka pos, është. A, thash më s'ka pos. Aktore mire, kun. Thash më s'ka punu më plug në i sen, kështu. Po jo, ty i bene di. Jo, ja, kun, Lena dhe plug, o kun. Ti aja kam full për asin e në televizora? Po te? Asi, viçki, viçki. Problem me fulle vlot, ja, më falë, po është zotë, më falë, po është Allah, më falë. Edhe, ju tek tina, një dita tha, veç po du me këshyrë, sa është e fort. Jo, brej thash, evlo, Allah evlo, tha du me provu. E ta thirë njonin, se desha është Rakovic, është i me të 539. Një dzit gota? Po. Av, livrejken e për ora me plugaj. Av, po nej se këtë e në tema tina. Ves diska, dhe më thonë gruja e Stina. Po, gruja a qip kifit. Ka livru me dikon tjetër. Pa i e për video e kam po, apo... Aaa, për video, brut më stanin, brut, kur gjo s'prish. Kjo e kon vetë producenti, dhe më thonë. Brut më stanin. A ish interesant, a ish interesant, a ish interesant, brut. Ka të zëjeroni. Notin vege pa, këdore në zame, po. Qysh, ti me sy tu e ke pa grun tone me tjetrin. E qysh isha e qysh? E qif kifi, ti. Punën, o ej. Punën e ko që ashtu që me bo. Ja, du t'mja respektu, du t'mja respektu grus punën. Respekt. Po m'pelqen brut, po m'pelqen brut se t'okje open mind. Internacional. Jo, jo, seriosisht, a ko fareni brut? Aj, boret. Sa te mer molle, kyç mollet. Brut, seriosisht, nëse ko fareni, bëma një vend që ty. A prish puna i sen? Po, lista e aplikimit full është, a bëtin se e kanë marrë veshkë. Qërë bës, masi... Masi jem jarona, ma bë një termin. U kry. Une nga, ky merët me kamera, une merëna me termine. Muj me t'buë diqka, muj me t'buë, naj fare gjistrimi, naj sam, muj me t'buë. Ka njës për mu kru trupi. Po njëhet du të piste, po t'jesht që kam pagu, vore t'pi qmimit, a du t'pi to win është, kur të shqip. Haj ty, ben haj me t'et. Biznesi po na hec, kruja tina me n'gjes shuat. Cili ki edhe tjerë pif qifi, a qësht, haqif kifi? Kjo është haqif kifi, unë e... Gruja që rëpa të emni një dhe herë? Lena dhe plug e ka pas. Lena dhe plug? Dhe plug, po. Mënë është më këshyrë nëse faqe. Respekt. Falimderit shumë, na respektojnë ato. Bas nuk po kom sjef me folma shumë, po du me rujt energjin për Lena dhe plugin. A muj me ta bo pagesen, zëtni? Bo pagesen, a mënë është a interesu me bo cash? Ja, për mes bankës. Që shëkaj jo Lena dhe plugin, ja? Ngëm ta qashtu bravo për më pëlqenë se ajo, edhe kjo du më thonë kanë qef me pare në bankë, se kanë qef me po numrat e mlaj. Pashti po për shtas, jetu më pëlqy. Mos po qesë të parin list. Për list është e gotë, po du me qitë të parin. Me qef. Po përqeshë se edhe kjo ke qelë, s'ko ku kopët ajo, për në del video ma e mirë. Ja, boni vakijan të kopë mas mejet, mu ka kojtë nona mu t'i zëtni. Apo a... A i gare ka bëna? Si. Aty kjo haqë kifi këtë kalëzën. Bas, ta përfundojmë këtë mohabet, isho Allah isho unë apet, ta bleqit banest, i ki ti kom do pun, ti mjeli ishte flok edhe... Është një doktore specializum, dhe më thonë për mbledhje të flokve, që të flokët e mjek rëst që nalë. Dhe më thonë, vish më alteri më shënë, tup, një katë më nalë, edhe për fërcet. Kjes me të këshyjmë ta shqysh për shkën situata. Ta ma lirë, asë ma mirë. Në cilin numër e kom banesën? Banesën e ki numër 211. Dhe më thonë, që pote Padro... Padro Husaj. Mon padre Hysaj i interesum për një audit, apo? Vesh një audit. Vesh një. Për me provu, edhe i interesum për Lena dhe plugin, për nejse aja është tim tjetër. Tim tjetër. Masit e të qilësin, mujnë me bëllaf, edhe masit i mjellë shflëk, se ta një përka ku më kohë. Kismet. Për një audit, e ki 100k. Ja, ja! 50!
Ja, ja, 50 nuk më... Hajde nisin koja në unë, burë, hajde, hajde, koja në unë. E, jetu mbel... E, Basha, jetu mbel... Hajde, i fitove një pe... I fitove një 50.000 në mu, po hajde, s'ka lidhje. Ja, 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 ta ka vdhe, nga më për 3 det, e kena 50.000, për një avë, e kena 100. Hajde një avë, pra, edhe te blejsh të avët, i ki ti kujdo punë të mija. A të vynë e i sa nën ma shumë? Ja, për ty më vynë, dhe më dhe më orë derin altë, me ta ka vdhu numërin e dhumës, edhe me ta vonë qelë si ndorë, si njeri me... Okri, okri. Pas të me kjo shumë, erda. Hajde. Ua, qifu! A, knesh. Po qysh po mund është me nejtë në komë, po është zotën? Kur po vinë poret? Po këfilësh, a? Po zotit bekuft, e zotit bekuft. E zotit e rujt, jara Bilale min. Na e ndohëm për këtë puna, po këtan. Gri, sekin. Mytja sifis, po më jasme një, ka? Jonal internet ishti na po mdoket, jonal rjeti djema. Kus po një me hongër shta se kejt më ka... Lena dhe plug. Qëta shira po që bëni që temen? Dhe më honë qelësin e kitë qësaj dhumës. Qëtu e kitë dhe më honë personale. Nuk jem do të një. Nuk jem ja, do ja, të një pasha kimet e tua. Ja, ja, nuk jem të folu nëse... Okej. Okay. Halos ma... Halos ma ke jap qelësin, ha? Halos ta kom jap qelësin, se halos e ke kry pagesin. A, pagesin. Pak mollin... Po, ata kry shtë ashti. Kryma, okej, okay, kam një pesni. Po veç që në duhet përme... S'kam pare kesh, veç përmes bankës. Po dhe, po dhe, që ta përdo ma, ki telefon? Po. Po përja dhash. Jepja qip kif, edhe... Jepja ato kodin tonë. Valet, a? Po po, valet. Po tani? Një pesni. Transfer? Po transfer, një pesni. A tërden? Po. Jesëm ka të një bës. Ma qiti pasha zotin, a? Po mdo këtë ma qiti djem. A që kjo? Swap ka. Press E to open. I... A po. Po mdo këtë ma jepe. Nalu? Po ma jepe. Që ta, plumat 138... Lena dhe plugin sa është gle? Po kish... Pe plakë kësë më bënë kërgja. Ose ne që një këtë pasë... Nuk na vejt dhe o bje, nuk na vejt dhe bje, 12 minutë, nuk ta i bëjmë a bje. Kusht na e blejnë a bje, që vinë, kusht na e blejnë? Kusht na e blejnë bje me këtë plakë? Pret njerë, bje, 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 b Të mirë njerë flëk, mos në është ta ndryshë. Ua, po që në dhe, okej, okej. O, Himena, o, Himena, vish ku përshetit s'ka, nga, hajde. Përshet kryta. Që kështë mu dherën, për dherën sa qështë të qelë, po s'me mshelë. Bukëtan? Qësh, aha, kur mshelë. Vish ku mshelë, total, dhe më honë, më nëshme mshelë tani. O, kry, o, kry. Më thonë, për këti momenti, mos harro dhomën e kim me të parin e patën me kësy, dhe me thonë një atë ditë fix. U kryzët një, u kryzët një, unë e pja maj ka daldale që ne. Hajde po ta mojmë nga dhe që ti push, ta një të mon vetë. Hajde u kry. A pa më ne më rrinë? Po po dhe që ga orë nëse... Djeshta me dita është të jemja. Po po i kërgja e, a e ke ly veti? Pa ja bre fërtë. A po ha? Që aty mu s'pi prek senet kush ha? Po, po, që kjo dura jute që zbesej që ku me plek që atë lejnën, po, që e prejk, vish që kjo jute, ja. O, kuri, bas, shkof që ashto, kof që ashto. Jo, mjeli flok, që na vynë që ashto. Ja, jem ka shkemi mjeli flok të fil, kismet, qëta shti? Që të isha, që të isha ndrej, se po që në molën sini, të zaki jemi që kur s'ka dit më vesh. Jem, para se me më adin... Jem këthugi, jo kon, jem këthugi, nuk i dini se nje. Ja, ja, Nikon, qif qifa edhe hap qip qifa. A kini far kirje në esen? Ha qif kifi, unë jem kif ha qifi. Uff, nuk mëj mi majtë, nuk mëj. A kini far kirje, di shka ish më kushetit, ja. Djerë më kushetit, hajde.
Sakt, edhe gjipin. A i interesun për senet nolë të kështu, a për senet shkota? Pa, qështë kini qef djema, sa ma nel tash ma... Qështë kini qef djema, sa ma nel tash ma... Najna të të morën pyjtje për videot... Unë e zëtni kom qef high class. Na e bëjmë një farë fake, fake, apo din fake, fake. Pedi, pedi une. Fake, BMW, fake. Që kështua? Po, që e BMW është e jemi, së të. Kjo është X-Touch-i, është që ti të kujt, edhe kjo kjeri ti i gjithiri të unë. Qëto që e kësha vëzita? O, nuk është e sajta jem. Ajtë koja ranë. Ha, fadam të shajze. Se dha i konflikt të borda, e ti qelë të mund të njejta, të parë. Së pas ka gjopi u vëdjem. E qëtë Bugatti, jas. Bugatti. Jas, kom qje burmara, kom sana qështu. Vida ti lash, i lash. Qfare? Far Bugatti, a far Lambo, a far... Jo, piti shë sana, ti piti shë sana. Si di ma bur, pa si kem. Gëm. Teshat, mindru, urgent. Ika, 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 mindru, ika, se jëm bo pasha zote si cima po dopna. E ki gjof cimin e? Unë e pëtëm cimin. Ja, unë më koma shumë ka leci. Unë e cimin pëtë kalzaj. Se cima, nëse ga bëja koni kuq. Mjekërën e ka post kuqe, kërte kuqe. Posh zote, vish një qka, qao kyvlo. Qip, qip stajt. Kjo të ko ka Transformers krejt. Kjo është një prej kjerë më të mirë në qytet. Nërë vish pak, qka i ko këtu drita kështu? Pak, këve zi, edhe që le haube, në kip qip. O mërë kjo kjerë. Ata po afsha rritet. Kjo të ko ka bac. E pas keni modifiku për fillimit. Ma, ma, më së përmen ato, se nuk kem... Nuk kem njera një me të. A ju a? Ja, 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 s'ju s'keni. Pra e dim, e dim, po, motorën ka orë për Gjermanijës. A, a, okej. Kena një zakë, punën ba u shtelë. Kesh të ekshyrë? I kesh rastis puna më shku ka Volkswagen edhe që e murë që motorët për ndajas atje. Tash, tash e prodhojnë e këto ekshyri që a punë e atina, du t'njau këtu shtopet? Po, po, gëm tash. Ta të gëhe, hajde për masti. Veq pak. Në kohë një... Mobi, mobi, që halëzë se tani nëjnë... Qa mërë e bës kjo është, kjo për mushti gara, qka? Se ti, ti pak ma i vjetër nuk i të ndësene këtu, na prodhujmë bitcoina. Tënë, gjën 3 është, qaj është 30 e lejt, kjo është 30 e lejt, dhe qaj e lejt 50. Me ha me që të, ti aj është qaj e. Aj mërë bës, aj mërë bës. Të prodhu, të prodhu, të prodhu bitcoina në gjip. Pa, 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 pa. Po thëm, na jena bull styles, po thëm. Djem, respekt djem, respekt për këto sene që mi bot, faleminderit edhe për kerrin. Qilësit s'kini uj me, pa? Jo, qilësin e kivi që t'kisha lut, to kisha lut, mës me hup qilësin. Ja, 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 unë nalu, nalu? Ja, ja, du t'me pos një farë asi kamere për mikruja, po t'me një farë. GA. Po, po, pedi, pedi. PRO. E kom, amo, amo qilësi nuk e kom. Qilësi në të kom lonë mëre? Ja, qilësi në... A kjerët, aha. Qërë dhe është një atë në qilësi në kjerët? Puna mos po, mos për nalë në ikonë apë ma vjetë në ikush. Po, po, nërmallë. Gjësë bëne po, qashtë? Ha. A, djemë, ma thujtë. Hajde tash t'i bane bëthën. Ja, respekt djema. Faleminderit shumë edhe njerë djem. Hajde se kemi na lut me buqat video me Lena plugin, po s'kena me talon shonë. Virim na. Viju në kis me tapet këtu. U kry, hajde. Hej, kalu shuit mirë djem, respekt. E, t'lak mje dhe, gjithë shush, hej. Me njerë ika. U kry, hajde. Shihemi kis me. Hajde. Kuku saj shpejt, uaj. Ja ma kjo t'ko shumë ish. Apo kjo të ka shumë i shpejt! Ja, ma kusht do me gra këtë kërë. As nuk po këthejka. Shumë i shpejt mërë të ka ka. Ej, ku du t'mi mjëllë mërë e flëkt? E di një vend do këtë ku mjëllë, një shpejt këpët. Qëto? Shumë i shpejt e koga. A mos po këthej ka esh. I kanë këta kjerët ekstra dhe ma. Mirë.
çfarë flokë më shit jam. Kaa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 
Ato si për para më mëjtë mi gjithë. Ku sa flok të kësi. Kuhu! Eee, na shta qëto i lo. Qëto do t'mi lo. Në lo? I pas ka qështë lëk të reja. Oh, me da. Qësh mi gjithë me flok të ashtë me shku me e kapucin. Ajde, ne unë një kojshë. Ato djetat me mujtë mi gjithë i shkon baba, bre. O, kuku! Një pes pes, okej. Uaj, Laki, pëse shto, Laki? Po pëse shto, Laki? Shkoj pe ekipin drejtishet. Se së të smuj. Qa e mërë këto tesha mërë? Më këto flok mërë, pëtja e normal mërë e. Hello, motherfucker! Pse sa kushtojnë flok? 300.000 kushtojnë i por flok ta? Tja e trenua? E kërësht që lesh del me mo. O djem nuk di mu veshu, në pasha Allah, nuk di mu veshu. Nuk di mu veshu në qati. Pasha zotë zdi mu veshë atje. Uuuu, sa fort pishkoj ka shkjo ej, pasha zotë ej. Djem! A bon që kështu mëre? Ti bëja dhe flok të mira kështu? Taman si kur bas pëdoket. Do tatuja me qitë durve kështu? Ta mënë si kur motor e si kur pëntuar. Gang pëdok në qështu a. Kuku ta mënë asi gangsteri me t'kallej. Qyre djema. Që kjo vesh është e aty në gangsterave që t'prejnë t'shkuashin me i herë. A
Aty në me motora, Hell's Angels, si shtjene ta. Ha, se da shto zdimu vesh. Kuku djem kur t'i qesë që t'ashti dhe tatuja. Pasha allojnë, kini me po që shku mu duk. Mojnë në menë që apjë tëmë. Qëta shë shini? Qëta shë shini? Ose bo bre terë poshë zotën edhe pak. A që i ndrojt jeshat po vish? I ndroja petë se nuk di mu veshë ola, s'di. Qa shto e kom s'di t'la, nuk di njeri, nuk kom style hish. Bravo Dardi, shumë facerje, bravo. Shumë facerje ku t'flen lak. Cool. Qështu i kom pas lak për pora, pasha një zët. Qështu i kom pas lak për pora, djem. Qe, nuk i ndrej flok më, kur hish. Kur mos i ndrej flok, djema. Kur hish, shish. Qërë. Flok të mi e në konë që të në herët. Ku ka tatu i adjem, nuk dini? Tatu, që kjo është tatu mduket? Mjekrën du t'me ndru dikon të maskat. E di ku du t'e di. Shtu va. S'po flas ish. S'po mu i me ble kjerën djemë, halas s'po mu i me ble. Mos livrit bëzë që dhe pak? Mos livrit? Se mo e ka livret. Mos livret arte vesh pak. Is më sënin bës, unë me qef. Ka po të më të këthuj? Ka të më të këthuj bës? Ka dush. Okej, që po këthejna me shpinë ish pak, prit? Apo din? Pa, ka dal dole. A, më sëngut. Jo, ma shorte. Merë, me ku. A, që është kje? Sa pa lidi burë që më ka dija s'ho ka bëhët. Ku më kjetë atu? Po e tybin im ka dje s'ka im ka bëj pa shra një zët.
Qa kom qita tu e vla, kuj kom... A se kom gjyros tu a? Qyra kemë re? Hajde rëski. E kreva. S'kam nevoj ma shumë. Djema. S'kam o pik sistemi, veç edhe një tatu në balë, ka met. Edhe që tash të jëmë bo taman. Për mja njës aksionit për mdoket. Që tash jëmë bo has fucking kriminell kështu. Që tash jëmë bo kriminell. Vesë edhe një kërë në vynë me blej. Sa pare më shkun? Qysh 500.000, që e ka folë, qysh 500.000 më shkuna? Oshë zotën sa pari kam. Mërë kom pare bal. Kom pare sa dush brude em. Qysh mërë mi ndruti. A jela, hila s'yn ka e pëlqin t'esh ata. Si kozaki e bo, po qëma kozaki t'leshit mërë. Kush është taj? Tash t'i më ujtë më tira ta njerëzt. Ku po rrinë njerës të vla, që t'kjerë e kësha bje, që është ta? Po s'po di ku i në është kjo. I ku i në mundet me konë që kjo është ta? Qëta e këm ka du me bje? Ku me... Ku kënë me tirë për që t'kjerë, qëta është ta? Ua të zak, ej! Qa bone? Allah e sam e shte? Vëllaj që, a ka shite që ky kjera? Allah jam i sështë. Qysh me gjithë të në prënojnë e shti kjeri? Allah vish me nëse dhe me ma kjerën që shpër di ka shku. E kjo me Ferrari kush o kjo? Unë ple. Kush? Unë e përta. A je ti, a po qaj me Ferrari? Ani shumë mirë. Që kuj kuj në është, ati në gjo? Jo, është ti. A bëmë të apërëvu pak që të Ferrari? Bësë, a bëmë të apërëvu pak Ferrarin? Alla. Ta këthej... Ta këthej shtu? Nuk është ti këti. Joa? I papusës është. I papusës. Kush është taj? Në është lideri këtë nësë. Mësë të 3 metra. Messenger 13 që është atë pikpesit? Mësë të 3 metra. A, dhe një kujna është kjo kërë shtu shkja u dhja? Jo, Allah, bro, ti e zdi. Të lërgu në asë. Mësë është kjarë e mirë. Qërë bre ka shtë lakë, po kom qëto bre ku... Pse mërë ka shumë lakë, po kom që aty, ku... Nikom, vish pak dhima. Qysh me thiru në këtë dostin bre? Qati bre? Popse
po kam lagun. Pse moj me lepa gjum. A po kam lag djema? Qysh me shku mërë e tata djem që ja ku mja parën me shku mja mërë. Apo kom lag më o qati? Nuk im ka di ka zihet biznisi këtu. Hala nuk im ka du fart mu... mu terrorizu ashtu kreta, e kuptani? As nuk pëdi ku me blek kerra, as nuk pëdi sen qka me bo. Realisht të ne di me bo, po. Hajde se qështu tjec ma shumë brut. Po dija s'ka me bo ku me bleja t'kerru në vlo. 5 milion i kom s'po dija s'ka me bo me tu. Me shku të nëj geng, mundet me mboqare. I ku e kare t'bulli, cili është t'bulli, ku e kare t'bulli t'jem. Ku e kare t'bullit jem? Ku e kare t'bullit, vishka i një minut të t'bullit. Vishka i edhe atina t'ja marrë do pare, se kom nevoj. Derek e konjoni. Shko të rebeli, po që ka kom e lypën e të rebeli ose të donzi? Bësa do mindru kjerët? Shto? Po, ma i shpetin qytetë është kjo, se ka kërkush? Ja, le, të sëm vynë. Jo? Që, së është yti Ferrari-a? Pse, ka shile autosalonin, a? Hej! O, mo, po për ty kështu fol! Po ku jam morën kërri këtë temi tjere? Këtë, këtë që kam këtu, a? Po kësh ma heret e tim në runë ata! No, sir, hajde, hajde! Hajde ma steje, hajde ma steje! Oj, luli e, o rëtë bull, po vi me morë... Wow, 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 një kërë! Wow! Nalë mu mëre, bejma një kjerë matë mirë mëre. Një kjerë matë mirë ore të bullë. Se kesh të knu ma heret. Kesh të knu o burë, thash më spekopi farë kjerë i përshëndet, për të shpak. Pas të puthi, pas të nashojnë ata. S'ko marak. O, qërë parfumi ke dhe në falj sot. Creed, Creedin e kom qitë si një 3-4 dit. E po, a. E kom edhe një muqako, tyret. Përshëndetje, si. A dolin pak Madrid që aty? Po mërë, hajde brenda, hajde brenda, se Madrid ish brenda. Pak Madrid e burse. Po ku je tjere, se më ka marrë mali. Pasha zotën që është tash i më aktivizu edhe one pak, po ku je ti? Po, super. A, i kishë një dy punëtuar që tu? Tu nga tjeta. What's up, what's up? Qaki po më bërë. Valaj, si e një, e një gjallë. Ati është ta morë me pi kofë e më rëtë bëllë, thashtë ashtë ta... Po, me që përë më punë në pak me këtë djarin, a bërë? Qati. Ajë, përsta një, në pak një qërë. Rëtë bëllë. A, qësh, së ta kom harru? Rëtë bëllë, ashtu kështu, a?
Ai një idea bë. Nikom i kishe që ata dy që atje, që ata ta haqifi mi qifje, që ka nemi në ta? Ata të gjemi dolarë në kokë. Ej, mora ata ishin pedera. Pedera ishin, pedera. Ato janë përto aqi teze, po mëse bët madhe. O, pedera ishin. A, e shpojmë për të ne bëjmë e rinë. Kem ma herë djeshta me bleni dhomë, besën më dzënën me zërë. Jo. Me zërë më kapen. Ju thash, ja ja burk, kënë të më prish, po shqemi bo, të nga tjeta. A u lollë, që pu ullë në shtë që në. U lollë, zërë një rëndi. Mi se... Me një i armë që për qef për... Po, haj, pa e qështë kishë qef. Me skina? More, se kjo është e ronë, mërë. Kjo është për atyre që t'i jëtë përsh. O, ma bre, holin, mërë. Ma mërë se kështë është trenjit kjo, bre. A, kushton pa, po, hoqë mirë, që. Mirë se erdhe, një të kam pa. Mirë se gjeta, që e ki punt? Mirë, fatem dhe e ti. A je farburri, apo mën mahesha? Po, mërë që kjo, ma po haqifa mi qifa. Që e ki punt me këta haqifa mi qifa? Që e ki mërë këta burk? Ta këta veç për seks po menëshin? A, s'ka, s'me nëjnë gjatë djetë, veç të pusin në birë. O, burk, e në të malon një qik në derë. Falë zotit. Put, ma herë të burë një fa... Ja, ma më se bët mëllë. Grunë një unit. Ju, vetë kujtë bre? Po, s'ko mara kur në kom qef ashtë të burë. Grote huja si preki, pos nëse blen vetë burë i ti, nëse kur s'ka shonca. Isoj, ja, si preki burë s'ka shonca. Ja, më si akoj belen. Qa ka nëjse në këti? Valë e mirë apë të ja. Qa i ki pun me genge, qa i ki pun me sene? Me ndonë për probleme këshu... Po, me probleme, në përgjësi. Ku? Ra, të kishë një aty probleme, po alat që kemi zgjatë që si duhet. Me kon ki problem, kalëzëm. Po ta shi nuk e dibre, tarta thama mos të thamë dhe mos e marim për kejtë. Ja. Ja, se pajt jau. Njo, kalash në Golden Brothers 2, i kemi punë në të mirë. Jo, punë të kini tim flakti, ja ka shë me epe këto si me pi kafe. Në vend kafes me epe. A do një tjetër? Edhe herë? A do një tjetër? Ja, së ti e din që kur s'kom gjujt me ta. Ja. 170 pluma maj. Ja, respektit maj. Unë s'kom që ka tjepi, po t'kallëzëj, shtu. Vesh ndash me ti kap që ata dy haqifin e mi qifin me ti kapit t'ishti një dhumë, po. Tjetër se s'kom që ka tjepi. Ato mund të ta organizoj atë. Me qif. Po, një gom. Jam i qifin, ja qifin. Po, kalëzëm ti mu me kon kite loshe. O, nuk e dim, do të ma pjot ka ta qifin, sa ju mjerët me këta problemet. Qo, se kime na i kon te loshe, veç ki ju ma boni zili mu. Qe, qëtu, qëtash? Qëtu ku jam? Ullën, peqit ujt, meqit kalash. Jush. Me bori. O, kry, meqit o, katë muaj. Se i kom edhe një 15 vet, a i lasht të shpia. Jo, be, ma shallah, e paska rritur familje. 15, po... Problemi është se nuk po pranoj ty lifare, se më ka nërë një 3-14 po s'pi pranoj. Ja, ma si pranoj, Mere bojene i këshu plus 16, të më rjetët. Pa, e ka dhe lëti pa këtu, e di? Po mënona sa ma mirë kështu, sa ma s'pëdish me thonë. Po, normal, me ti bune yes. Me kaj e pa, jo. S'moj me lip kërë. Me ti bune me këta me donzin, me rebelin jëm po, me kënë tjetër. Po, shumë mirë. Me këta tjertë, ja, s... A ka respektua iq? Au... Qëdo mos, po të të respektoj t'i buja. Au, direkt që mi bijemi t'a shi, si qemi. Qëre, me qa t'i bu në alo nuk më pasë fër të kësi kontakt t'as ku gjesh. Sen s'm ka një mu. Sen, hish, as t'i sen. Tezën ati. Aji... A të dojsh ka me e këtjel, më duket. A ku është aji? Qytet, më këtë është. Po, kam pasë mu qelë një autosalon, diqka? Fokis, po e prejtë nukët, e prejtë nuk e di. Se deshta me blini kërë, se jo mitë pa të. Ju, bre, pa kërë i qërë. Pa kërë krejtë. Ej, aurërë. Falë se jina pa... A, mos falë, mos falë. Gëmë, e kem një rast bestu në orëcu për shkollë, vini djallë, më s'kini farë ambulante, a farë numri me orë, me na pështu dikën, së të shkollë të orëcu një djallë. Po shazë zotën, bës me me ta jep telefonin me thirë, se pëty bes... S'kam asim më... A u lëndu fërta? Po bre, u lëndu për gjami... A keni po drëm? Me fëtyr kara... A keni po drëm këtu? Po drëm? Ka pështenim po drëm pjom kryllë hajt... A mujna, po vini be të këshqym që ty? Po mërë së shtë problem... Po s'ka me qa i bono, nuk ka... Po edhe... Hajt pa vik, mos t'ja opri ishi pro ne... Po s'ko mas me qka me qu në spital? Kemi o shumë
nuk ka ambulancë, valla, çfarë duhet mund. S'kam kerr. Ku më di? Doktorë që janë në bardha, kupton. Po pse hini më ma prishi? Me dollarin ata. Aj, ku, po bash momentin ma palidhi u dok. Look. Cili më tani? Ma çik, kemi çe ti. Shko, çoja be, çoni be këtë janë në spital apo? Po, po, kemi ne, kemi ata. As keni kërë, do më thonë është gjithë ka okej, a? Po, po, që të shka okej është, bavik, me mërë, me këto jam të e pick off në kesh. Pa, pa, më thonë, këj mundë si me vazhdu. Qëka? As gjithë ka okej, rëtë, se të e kërë anë njëri dromë, u shkej plëm që të. Jo, me bavik, nuk u shkej plëm këtë bavik. Unë kesh prezent aty, ka ropi shkallë e vidjoli. Po, po, se e niva unë e ma jetë, kyti bëjke, rap, pap, pip, pum, pam. Thik, mërja ka ngullë. Baka! Se është kompet që nuk e shbi, e të zgudet dhe gjithë që nuk e shbi. Okej, babi, hajtë se e qojëm, bro. Oblo, më dimaj me pak. Po s'pëna një më, kjo, për një banën, fërët. Po, babi, shpak, shpak. Po, keqë, bro. Ja, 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 merdhen, bash momentin, ma palidhe, merdhen. Hajtë se shkoj, shkoj të ti buja, këshuj, kur të qelë që të saloni, këshuj, bës po kapin e isen. Përshëndetje. Ja, me ta paker ku bashkë momentin më palidhe, u praset njeri, po pse mërë vla mërë. Po pse erë dhe mërë vla pëse. Po pse rove mërë për shkolla mërë bashkë që të herë mërë ku. Përshëndetje, po se që mërë... A i një të po atë jemë se ka herë zdi që në ka bua t'ybe. Ku një unë jemë. Asë nuk për një asë, po shosë. Po. Pilati ofron hoteli më i mirë në qytet. Po. Që tash jam ka joni se po ata probleme vesh që jam, jam keq pak pi vesh. Jam çuçi që jam lenti. Un jam Padro. Po ti morë dhom tash apo? Po më herët. Po. Ah, ngam am do vetë ata ki probleme vesh. Po që që tash jam në rregull. Ose ke pi ku kërën e gabume. Ja. Obje. Ka pi, që kjo e ka pi për pedente, për video e ka pi obje. Bos, ma vonë. Ma vonë, bos, ma vonë. Nuk muj stash, nuk muj, o valoj, nuk muj. Ja. Nuk. Ja, se jo zeshti. Që ta një gotra ke shpis, plot. O jo, bas, po... Jete rëzumë për Akim, janë i mu pak. Ja, faliminjes, bas. Unë e erda, ty be kesh pak erë. Na i kena, një kusht e kemë të, për video. Po e di, e di. Po qa me jepo dorës të dy të drejsh, u e ti. Po najna, aqif kifi dhe kifa qifi. Kifa qifi, aqif kifi. Po më thonë një dhe shkoni, bëth në bëth, apo, me ndër. Jo, bosa, jeni të mundu me malujt mu, me mështi me bot trenin. Unë e ty, ti, këti, e që jo ka shjeta shishore kjo. Ja. E ka do një mene e lujt trening të pës. E, caun, e. Po është zotën, e, Albin Kurti. E, është Albin Kurti që ja? Ja, ja, nga, na e kjera një raki këtu që e prodhej me dur turnë. Edhe që se kom të tua, dhe më honë nuk i shojnë, për derisa e bëm për dorim në rakijes, je i pranum, dhe më honë. Kaj, ku, një e bosë, qërë. Ka që vjesh, ka bërja raki? A qef, mës ma bjera kinë se pët hinë tykun. Genetik. Ja, najnat kujtës. Eshe rom. Amo, për i meo që Elbin Kurti, se ka pas marë thina mu duk. O të lëbu për zhjede, ta shkëtu e zhjede të diminis të kautë të shes, o të lëbu. Ngrin doldi. Gram. Ngrin doldi, ngrin. Që nuk të qujnë kom. Ngrin doldi, ngrin. Shunë i vishë ma. Qujnë kom, të lëbu, je pranum. Oho! Vesh pak! O, ljok nuk di, s'kam kam dhon! Dojnë vesh t'i trenin, bro! Vesh pak takshirëm, hajde! Pi ma, mos pi pa shdorin, bro! Vesh pak! Qe dhe djo? E, më pi o blok! Qe, ja, ja, ja! Nuk muj! Ja, round! Pash! Angull shkjo! Vesh pak, o djem! O kam aly palbinin! Vej s'pak cilna që është të se pëmdo, këtë keni është i diska. Ja, ta është bir, me këto s'na dhejt video. Wow. Jesu kam hekin pantolat mëre. Op! Shuj. Vej s'pak djema.
Mos e qitni aty në gazet, ej. Ej, po mnalet mërë shpesh, si di qa ka bëhat. Veç po blokuhet. Aj, po koka njerë është ta lagë qëto. Qe? Mo, ta qesë. U vesha, Allah hile. Se më rapida a shkru pasha zotën, veç diçka, jo pe prodhëni rakini LGBT-sa, qësh? A pesën pëshkoj ke Luci ka Albini nën stop. Maraklika këtë e s'pëkallë zënë. Maraklin të në ondë, vishë ma forë që Maraklika. Nga si video që buën e te, nga si s'këna bukër, po adë mujna me provu me të abonet. Qëre, une do këna petë pro kësë petë tu. Loka, je këtu? Po, Lukin e kem tu. Lukin e kem legend. Qëre, Djema, edhe njëherë, Red, falimdejt shumë për këtë pjesën mëra pa që ma jepe, shumë respekte. Djema edhe njëherë respekte, falimdejt për Akin, e une Loki pjepim një fareni që tashte. Shumë falimdejt, Djem. Po, me njerë ku ufshit. Hiqë përse, respekt. Falim njerës. Po, qashtë është. Ajde, sa të muni ma që djenë. Falim njerës shumë. Okej. Në regull jem, shumë falim njerës. U kry, salut, hajde. Respekte, falim njerës. Ty besim ka dhja se o ka bota, s'ku shu ka fulles, s'u ka fulles. Aj, zotin arujt, a kom problem muna, kusha? Shumë kum pas problem sante. Shumë kum pas problem sante, otjem. Oh, Marova, që s'po një sen, pa shalojni, po këm internet shumë katastrofë. A të erdhen t'i që kanë telefona? Veç pak, jësë s'u m'ka jeni juve heqën e, prit. Veç pak, prit një sekund t'lutem. Po, qashtë është është bëllë. Qashtë është, brude em. A të erdhë? Qashtë është. Topi se ljumë, brud. Heç më stanin. Ja, topi se ljumë. Heç, 5 parë më sija për atë punë, bro. Kur dush të më ki? Po. Ja. Jo, brud, jo. Që ta kam prish ata, kur dush të tjivë, nuk o problem. Jo, më shës nuk viju në vishë për pak sen, qësu? Që e kom Lukun, e kom atjetin. I kom dhët 15 veta. O krej. Hajt, më stanin, bro. Okej, bro. Hajt se dokna se për ikime dhe na e kem një farpune. O krej, bro, dhem. Hajt. Qe, po. Jo, a? Ska vend kër. Okej, ska? Ja. Nuk di që ka bëhet la me mu ish. Po pe di që s'po nije të rusha. Kom problem, po kom problem nuk është kam bon ku që ish, sure. Sen së kam bën? O, kukune ona jeme që një teme s'mujta! Qo ka thët? A kam probleme vishun? A kam probleme krejtë të djemë? A kam probleme vision, a kam probleme krejt? Se s'u m'ka di që ka bëhet. A, pas kom probleme me internet, mërë që ati. Unë e pas kom të lëshe. Unë e pas kom probleme që ati. Me internet.
të katrodhavë që e raki, besa se ki keqesh. Po mduket paskum të lashon me internet. Krejt. O të ka që pare, pa ku mi paljak, s'po muj! O të bona i kush në i sena, s'po kuptaj e brut, nuk pëmban pasha allojn. Qure? Po pa që njës të kenë vistu dal. Të shkojmë duke të më katëshi. Ja që hina. Jo vëlla, që i pari, aj, i. Të ka që pare më bongë, që pa i pikëshu i paret, të ko bo koha me ikë. Pa pa veç pikëshu sa pare mi ka që. Mos me qote fala, kur ti vet me kelan. Ka me të marë molli për ty, ta ko me kojta të non. Hajde, hajde ti. Kush ka probleme djem, veç una? Ja, ja, s'nuk më i me himo. O t'ka ish pare Red Bulli. A, m'ka që pare Red Bulli. Jeti me i kjo, o djem, nuk me menajtu në 3 saat burë me prit. Jo asë 1000 like asë keni bo, asë subscribe nuk keni tu ma bo, asë ku gjë ish. Pasha Allah një lash musafirt, pasha Allahin. Që se bëj birra ishëm. Asë fitness, asë ku gjë ish, jëmë bo si kushtag i biljardit. Që atë jema keni pa thikën e ri? Jas, me mi hik t'u li sat. O ma keni pa thikin e ri. 20 milion t'i ka dhon, pash zotin o. Ka të zën i Red Bullit që si m'kaloj me hije vlo. Qure djema. Djema kom problem, qërne. A përshen, këto, e kom shit. Skadërt, që kjo t'i kare djem. E kom pas njerë, po e kom mërë dhe njerë me bo kombinimin me këto, të dyjet. Djema, respekt, shimi një se kispet. Po m'vjen shumë keq, po edhe nuk im ka du me vazhdu që shtu live streamin me Teloshe. Po m'vjen shumë keq, edhe pse sot jem hi, veq jem shetit, po jem knosh njëtin ku. Laku, ju përshëndet, krejtve, ja ho zemën, shumë falimdet. Faleminderit shumë edhe njerë qati, po mjerë shumë kesh që pja onali live streamin ashtë të qështu pak pa lidhje. Po ju përshëndet jaroni, dejnë stream të radhës që kam ndodhë besoj nesrë, së mas nesri. Edhe Red Bullin e përshëndetin për shkak se nuk mujta me Red Bullin me pas ma shumë kontakt. Po që besoj nesrë, ose mas nesrë hjapet. Dejnë stream të radhës djema, natër i mirë, kaloni bukur edhe.